Tash, gjitha këto vende janë të vogla, sa e di unë. Liechtensteini është në kufi aty me Zvicrën, kjo Grimaldi po më thotë si familje italiane, diçka. San Marino, kjo është. 50-50 e kemi shfrytzu, ha? Publicità, publiku. Unë ju kisha dërgu tek ndihma e publikut, sepse këto të gjitha janë mbretëri, më duket. Mirë, atëherë. Shkojmë me publikun. Ah, po. Publiku, Fatosi dhe Donati kërkojnë ndihmën tuaj. Faleminderit. Pyetja, cili vend i vogël europian i njohur si Shkëmbi, sundohet nga familja Grimaldi? A. Liechtenstein, B. Andorra, C. Monaco dhe D. San Marino. Na jepni përgjigjen tani. O, çfarë përgjigje. 23, 44, 33. Ato. Përqindje e vështirë do të thotë për të vendosur. Që të ndim publikut, unë jam me majtë. Me Monaco. Nëse doni mund të bukur e telefononi. thënë në fillim, të krejt këto janë të vogla, po. Kështu që Mirë, atëherë Monaco. po ja besojmë publikut. Edhe le të më kallzon kush e ka prekë i fundit butonin. Nën C. Monaco. Dhe përfundimtare le të jetë Monaco. E para dhe e fundit. Që shoha edhe C-a? Donati ishte për Unë isha për D. për D. Ndoshta San për D Marino. ma shumë, po. Unë e s'thash sen. Po, Fatosi, çfarë ke thënë? Për cilin ishte ti? Baj, po e shkoj logjikës, me që është 44% e publikut që kanë votu për C, atëherë i bona edhe unë Ndërsa i bashkan gjithë në qësaj C-je. po i bashkangjitër C-s. Po, se realisht Ndërsa Altini, Unë dyshoj ke C-ja, dyshon të C. Që është apo s'është? që është. Fler, pyetja 10 në karrikën e nxehtë Donat Qosja dhe Labinot Kryeziu. Fatos Kryzi. Fatos Kryeziu. Koka. Është Koka. Labinot Fatos Koka dhe Kryziu, Naimi. Koka. Shaci dhe Koka. Një vend jashtëzakonisht i pasur, njihet për ndryshe për Gara, për gara për mu. dhe për cirkun që organizon Po, do të thotë Cirque du Soleil. Cirque du Soleil. E tjera, e tjera. Dhe si duket përgjigja është e saktë. Sakt, faleminderit publiku. Ja, ja, takone. 1750 euro. Keni fituar Ajse. A s'është gjë, eh?